Pas përfundimit të 3 viteve studimi bachelor në degën e inxhinierisë elektronike, Casey Voskopi nisi të kërkoj një punë për të praktikuar profesionin e saj. Pas shumë kërkimesh, studentes ju dha mundësia për të filluar punë në një kompani programimi në Tiranë. Në të vërtetë është një profesion disi sfidues, sepse duke qenë se është gjithë kohës në ndryshim, duhet kesh aftësinë për të përshtatur. Me gjërat e reja, me ndryshime dhe t'i thithësh ato sa më shpejt dhe të bësh updatimin tënd me të rejat të tregu. Duhet jesh gjithmonë në koherencë. Kryesoria është se është një degë gjithmonë dhe një profesion që shkon drejt inovacionit, drejt gjërave të reja dhe sigurisht kjo është arsye sepse më pëlqen më tepër. Do më thënë t'i prek vet gjërat që po dalin të fundit në treg dhe sigurisht t'i programoj ato dhe më pas të krijojmë teknologji të reja që mund të hynë në punë në sektorat ndryshme. Si pas Admir Malajt, administratori një kompanie programimi në kryeqytet, zhvillimet në teknologji kanë ndikuar drejt për drejt tek rritja e lartë e kërkesës për punësim në sektorin e IT-s. Diskutohet që kërkesat fillojnë dhe bëhen specifike, kur fillojnë e hymë në një kompani apo në një fushë të caktuar, brenda teknologjisë e cila është goxha e gjerë. Ka shumë nevoj, po për çfarë ka nevoj? Ka nevoj për programues që të kenë dhe një farë eksperiencë. Pra, në qoftë se tregu punës është në kërkim të jashtëzakonshëm për programues të talentuar dhe me një eksperiencë, bëhet pak më i vështirë për ato që kanë eksperiencë minimale, apo që po i futen. Por, lajmi mirë është që në krahasim me shumë sektor tjerë, pas një momenti të si dhe fillestar, pas asaj të kalimit të inercisë fillestare, kur ti si një punonjës i ri tregon atë që vlen, avancimin karrierë që shoqërohet edhe me paga më të larta është më i shpejtë se shumë sektorë tjerë. Endri Hasa, sekretar ekzekutiv për burimet njerëzore në Partinë Demokratike, thekson se ky sektor ka nevojë për mbështetje dhe jo për taksa shtesë, si ato që parashikon ligji për profesionet e lira. Shqipërisë i mbetet ende shumë për të bërë, patjetër që është një treg në zhvillim, por është dhe një treg i cili do mbështetje. Një nga gjërat që sot po ndodh me këtë buxhet që po miratohet, me paketën e fiskale, këta të ri do goditen, sepse të gjithë profesionistët e lirë, tashmë do të taksohen. Jemi një vënd që themi do të shtojmë mundësin për të punuar remote dhe të bëhemi një vënd ku të vinë dhe tuaj të punojnë, nga anë atjetër, po godasim këtë shtres, po godasim të profesionistët e ri, dhe qeveria po miraton një taks të re mbi ta, mbi profesionistët e IT-s, po dhe me gjithë profesionet e tjera. Ky nuk është mënyra se si mund ndihmohen profesionistët e ri. Ky është një sektor që duhet marrë një zhvillim dhe mendoj që kjo nismë e qeverisë duhet të rishikohet. 7.223 studentë janë regjistruar gjatë vitit të ri akademik 2022-2023 në bachelor për degët e teknologjisë e informacionit në të gjithë vendin.